Kështu kësaj lule si ka fletë, sa e bukur është. Për diçka e ka falë Perënia, për farë lashit në këtë dynja, për këtë tokë. Kështu një si e bukur. Kaçat ka falë Perënia me pi çaj populli edhe mu shnoshë me ba ma mirë kur janë smut. Ka për këtë tokë i ka falë Perënia, për me shnosh popullin kur smuhen. Që sa të bukura janë, kështu emri Perënis. Falë Perënia për gjithë çka. Një, kush s'mund të nimo, veç Perënia një edhe doktorët ati kjofshin falë. Ata mund të nimojnë e të shpëtojnë jetën. Kur kush tjetër s'mund të nimon në jetë kur kush kur. Par bukurie ka falë Perënia, që si ka fletë e bukura shapuame. Mirë, që një si ka fletë. Kësaj fleti e ka falë Perënia për diçka në këtë dynje. Një është pështua jetën popullit.